në këtë pjesë të parë të momentit e kam të ftuar një instruktore mjaft të zonjën, ka vite vite që është në këtë fushë, në këtë profesion, por të na tregoj. Gjithsesi, sidomos kohëve të fundit jemi duke u përballur me një trafik jashtëzakonisht të dendur, me një trafik jashtëzakonisht të vështirë, me plot kuptimin e fjalës që ndoshta i shohim edhe ato vënesa tona, edhe ndoshta sado korrekt që mundohemi të jemi në fund të ditës, trafiku është e bën të veten edhe po ndikon edhe në gjendjen emocionale, edhe në gjendjen psikike, por edhe në gjendjen për të arritur diku në kohë. Por do të flasim edhe për këtë pjesë, por do të flasim edhe për pjesën e mësimit se si duhet të jenë hapat e duhur për të qenë edhe një instruktor i suksesshëm, por edhe një kandidat i suksesshëm që ti përshtohet gjithashtu mësimeve, leksioneve edhe instruksioneve. Me mua sot në studio është zonja Fatime Sopiani me Izin. Mirë se vjen në dashur. Mirë se u gjeta. Si je? Mirë, faleminderit. Ju si, jeni mirë? Si është rruga derisa erdhe këtu? Mirë ka. Edhe pse tash përpara e dishëm që ka prej orës 16 kolona, tash mu nuk e kena atë siguri, se kolona mu nuk të bu pa pritmas. E kështu që mu nuk e kem qatë luksi që e kena ditë prej orës 16, po mirë ka tash kur erdha, ka gjithë shka. E, ti që e për shambull gjdo ditë në trafik, e kembri me analizu me një farë mënyrë ose tjetër, pse po shkaktohen këto kolona, e pse nuk kanë qenë ma herët? Unë e mendoj që jemi të dendur me popullësi, edhe Prishtina është vendi kryesor i krejt qyteteve tjera. Kështu që pa tjetër ka me qenë, veçë logaritë e sa njerëz vinë çdo ditë në punë prej qyteteve tjera në Prishtinë, edhe është e pamundur, na rrugë nuk kemi për tonë këtë trafik dendur, edhe është e pamundur mësme, mandej nuk kemi korsi ekstra të biciklistave, nuk kemi korsi të... E ose biciklitat në ardhën. Bicikleta të ardhën, po kërësia si janë rrugë të ko, edhe kështu që pa tjetër ka me qenë trafik i dindur. Po. Andin duhet ma shumë punë, me punu ma shumë, për me u largu që ti kaosit të trafikut. Në gjitha dhe Prishtina, duke teritori për shtatëshëm për kërësi të bicikletave, për ta në kosë bicikletave? Ma mërmendja që marrë dikush i duhur, kish bobi, lesa do pak letësem, jo bash derin që të pikë që shimin që tash. Është shumë interesante me që e përmende fix orët e trafikut, ma herët e kemi pas, pa ka shumë një loj gjukime dhe një loj mendime se kur mund tjena ato orët e nëzituara me plet kuptimin e fjales. Kurse tash në gjithë ko... Më nxezi ka qenë se njerës krejt kanë shku pun, kanë ardhë dhe qyteteve tjera, o ka qenë edhe mandej o qetsu, mandej prape ke pas prej orës 16 se njerët kanë dalë prej punës, tash mu nuk e ki, se tash ndodhë 11 ora dele dhe jetë në kolonë. Ose në ora 10, ose qëfar do ore që nuk i kena mu thash edhe ma herë qatë luksin që i kena pas me ditë kur është koha e kolonave. Duke qenë këto kushte të reja, po i quaj kështu të reja kove të fundit, të trafikut, kur e zgjedh një kohën ma të përshtatshme? Apo ko, a kam vetë dhe një kohë përshtatshme për të ushtruar kandidatët të vaj? Valla problem, problem është shumë për kohë të përshtatshme, kështu që zakonisht kohën e përshtatëm që është kandidatit i përshtatët edhe mu, po. Se mu nuk e kem që ato që me gjithë një urtë përshtatshme për kur me mbajt orën. Kështu që zakonisht qysh i përshtatet kandidatit edhe mu, kolon, kolon. Si po janë ato reagimet e kandidatve, duke qenë se ata ende nuk janë të profesionalizuar, nuk i din kushtet e trafikut, janë duke mësuar ende rregullat? Po. Nuk është e lehtë as pak, se edhe presioni, mandej është pak ma pak kanë konsiderat njerës që i autoshkollë. Adin janë ma pak ata njerës që të respektojnë që i autoshkollë, që ta e kësha ndru kështu... Ankesa numër një, shumë shpejt. Po, ankesa numër një është që seriosisht pak prej qytetarëve kanë konsidera që i autoshkollë. Edhe diçka që e kisha vequ, ma shkujt, du nga mja u pranu, janë shumë atë sjallë shumë edhe ma tolerant, se sa femnat. Nuk thëmë asë njëherë që janë shofera matë mirë. Po. Ato se pranoj, ato se pranoj, kësë njëre. Se edhe ashtu kështu si pas statistikave, aksidentet janë ma shumë Kosovë prej burave. Mirë po saj përket tolerancës, saj përket më tja përparsi, menoj që janë baja geni hap ma larkë se na. Pro, me shkojt në këtë rast janë ma të kujdes shumë. Shumë ma të kujdes shumë se femnat. Nëse ngjez diçka me te i kalu ose me ndru kërsi, gjithmonë kur e shikon mrapa ka me qenë mua shkullaj që t'ka e përparsi, ose ka qenë tolerant. Femnat jonë ma insistuse. Jo mu nuk pak edhe me psikologi kështu me lidhë. Me kuptu. Me kuptu.
pozitive, diçka kështu natyrshmërina i na ma të buta, ma tolerante, ma në komunikacion nuk e kena çato. Se nuk ti me do jo përbërësi. Jo mundu me lidh me psikologi edhe knej po heq kur qysh halos të komorë për fundim, pse jonë ma shkujt ma tolerant, jonë ma të sjallë shumë komunikacion. Të gjithë dhe qyteti? Sepse ti e çdo ditë në rrugë, je çdo ditë me kandidatë të ndryshëm, ndoshta rrugëve të ndryshme, qyteteve ndoshta të ndryshme. Unë zakonisht punoj në Prishtinë, qytet. Nuk është që dal në qytete tjera, nuk është asnjëherë, s'di që dal ndonjëherë, që kom dal ndonjëherë me kandidat jashtë Prishtinës. Se ora është e kufizuar edhe nuk ka arsye me dal në qytet tjetër. Mjafton, mua aftësu që të në Prishtinë, çfarë dush qyteti mu ki me vozit. Cilat janë tabelat më mëso shumë të kompromis që bëjnë, që të karon sy edhe cilat janë më pak tolerante në këtë aspekt? Ko jam ma pak tolerantës po të regojë, se tani më zbat, jo se kuku. Nuk ka delë, si pas praktikës, si pas rasteve tua. Ma pak tolerantës kisha të regu, s'kisha full, edhe gati e thash, a tolerant jënë zero nishat. Mas tolerantin, komunikacion, e thamë kështo me plët kuptimin e fjallës, zero nishat. Zero nishat. E më pak tolerant? Që ke pas një ras, një ndërdi, ose ma shumë. Po insistëm, zero dyshat. Zero dyshat. Pse e të në këtë shumica? Se këtë dishta me dojnë. Pse me të gjithë, jo më pak. Ka i bërë me që në ka që këmë kujtë në komunikacion. Se janë, është të vërti, për diri sa shumica, jep një të më përgjigja atërë, ta është janë krejtë, nuk bënë më na u idhnu. Sigurisht. A më më përgjithsi të zero dyshat. Edhe ankesa përgjithsi e njerëzë është të zero dyshat. Se kemi edhe prej regjisë që janë të asaj pjesë, dhe po nuk kemi prej... E po të ashtion krejtë, pra ja u ceka që mu s'mujtë mu. Sigurisht. Po pjesa e knatësi, kjo puna me kandidat të ri, janë paramushës 18 vjeqare, me sa duket mund t'i ushtrojnë regulatet dhe paramushës 18 vjeqare. Po mundën edhe paramushës 18, zakonisht janë treja, se unë punoj me femna, zakonisht janë treja, dhe nuk është punë e fështirë me treja, se reja e ka qefin për me vozit, nuk është që e merë diçka me vështirësi. Dhe gjithmonë jo mundu me japë maksimumin punë, e di që gjithmonë ka me pas njerë të pa knaqën, është e pa mundur me qenë krejtë knaqën me ty. Mirë po më përgjithsi jo me knaqën, se më përgjithsi kanë qenë të knaqën. Krejtë që ka jo nda me mu, deri sëtë me kandidatet e mija jo mda shumë me knaqën, edhe ato me mu. Besoj si pas fjallëve, a për këtë pjesën tjetër që kime pas njërës pak, edhe s'ka profesion që s'kime pas njërës pak knaqën, është e pa mundur me ushtru një profesion edhe me konkret knaqën me ty. Pa, sigurisht. Sim profesion, pa dhe kështo, njëtë përdishme nuk janë konkret knaqën me ty, gjithë mund kime pas, ama une kom një tekst kështo që e maj gjithë, e kom ledzu të një dietare dhe e kom marrë këgja kështo e maj gjithë mund para ngjarjeve, që thot, mos ju jepë ngjarjeve rëndësi më shumë se që e meritojnë, edhe mos kërko vlerësimin tënd të sytë njerëzve. A është gabim që nuk e dim sa e meritojnë? A është gabim ajo pjesa e matjes, pjesa e vlerësimit? Shumë herë është gabim. E kështu që ti mund është mu dëshpru, e mu thyje, mu s'me punu që shke punu, e me t'hupaj vullneti i punës, për ata po thëmë nuk ja vlenë, pse dikush, po ti, adi që është njeri që të vlerësimin e fitan me ku. Nuk e ka kërkush fillim të punës. Po kërë e jep ti maksimumin, tani vjen që të pikën që nuk do me thonë me konkret knaqën me ty. Ke pasë raste të yrjes në profesion? Jo, nuk kom, saj përket autoshkollës, jo, saj përket me psikologi, po. Edhe jo kështu thyrje, po, mu ka dukë që dështum, adin që atë raste dhe e kom pas këgja një farë mërzije, adin këgja e kom marrë nga të zemrës. Cili ka qenë rasti? Në trego pak më shumë. Rasti ka qenë me një djalë abuzusi drogave, ka qenë shumë i ri, edhe ka japë shumë mund prindi për ta, ka bërë shumë për ta, edhe me një mëngjes, më ka thirë profesori më taku, edhe më ka të regu që edhe sot e kam dhimbje, asë njëherë nuk e haroj atë djallë, më ka thirë edhe më ka thonë duhet më taku, edhe pacientis pja për me një emrin, ka ndru jetë, ka bërë vetë vrasje. E shumë jë më thy, edhe menoj që i ka qenë pak një pikë që unë jë më largu, adinë më ka ndikun
në emocione, edhe pse psikologjia nuk është më të ndikurosët, po nështë ta unë kom qenë halo e re, nuk e kom pasat përvojën e duhun, edhe sot e kam, tani ka pas edhe shumë raste tjera, po diqysh kjo më kam ecë si rast shumë për zamër. Nështë ta pse edhe kom pas afërsi ma shumë e prindin e ti, po. E që kjo më ka bo pak, a për autoshkollë nuk e kujtoj në ai moment që e kom pas diçka. Të mbeti diçka peng të ky rasti që fatkesisht e humbi jetën, disa këshilla, disa leksione tuat. Në shtatë kisha fol më shumë, në shtatë kisha bu më shumë, në shtatë adin. Për deri sa edhe vet prindi i tim ka thonë, më ka falenderu. Po. E mu edhe profesorit për krejt mundin që e kena jo, po me një fakt njërës e tjetër, kjo ka qenë një rast që t'ka step edhe t'ka orientu më shumë me u fokusu të autoshkolla? Jo, tani ke, jo, rasti pse jom fokusu të autoshkolla ka qenë, e kom cik edhe ma herët që ta zanija, që ato jom kun, që nuk është që e kom pas që ta zanin e parë që ashtë letë, edhe tani jom orientu në autoshkollë. Edhe kom gjithë vetën se autoshkolla o kun e prendve dhe është e prendve, edhe jom rritë në autoshkollë, se autoshkolla është qysh prej para luftës, babi është inxhinier i komunikacionit, edhe kështu që unë jam e vetmja prej fëmijëve që ja kum trashëgu pak a shumë. E ke vazhdu. Edhe nona ka punu si instruktore, edhe tani, a di kur ti e keq edhe e gjim vetën, është vani jëtë, është jënë njerës të tu, ki përkrahjen maksimale, edhe tani hina që tu edhe meta. A di nuk u kon, në i rast që mu më ka bo, u kon thjesht personal, vetë, une jam. Pse ndikoj shtatë zania pikrisht në zgjedhjen e këti profesioni në vend të psikologjisë? Unë ndryshova shumë emocionalisht, ndoshta ndryshimi, jo ndoshta, po ndryshimi hormonal, po. Edhe tani mu dasht kohë deri sa u stabilizova, edhe deri sa u stabilizova, këtu umsova. Se del gjithë do detë, ishe prend të kia të, adin i ki njerës të tu, e kom pas, është edhe vlau atë, nejse vlau nuk punan, po na përkra, këtë se thashe dhe ma herët e vetë mja unë jam prej fëmijëve. Edhe kur te gjenë vetën edhe tani, edhe pse e kalova tani atë fazë, e krejtë që të shka në regullë, mirë po unë e mbjeta në autoshkollë. E si dietarë nësë shka. Vendimi për të qenë mbuluar, të ka kufizu me një farë njërë ose tjetër edhe në përzgjedhjen e kandidatëve, sepse e cike në fillim që unë punoj me femra. Po, po. Une e kom cek edhe ma herët edhe si kur mështë tisha me mbules, nuk kisha punu me mashkuj, se diqysh e ka një farë vetë besimi, psikologi është diçka tjetër, është ma, ama autoshkollë, se kisha, nuk e kisha punu, e limu me mbules që edhe ma jo, dhe e ka një farë vetë besimi, ma ndryshe, kanë, edhe une menoj që hala duhet pak mentaliteti me ndryshu. Në që kuptim? Të na, saj për këtë raportit bashkull femën. Në që kuptim? Ende duhet me ndryshu. Ende duhet me ditë që jo qdo femën që të busqesh, ka diçka mra pasaj. Këtë sanë, edhe pse mirë kanë esë këtë drejtim, po unë e menoj që hala ka vend për përmirësim. Se ti bëhet e ditur që mështë ndodhin kështë kuptimit e këshpila? Duhet mu pa u vetësu vetë shumë problema, po kuptan na nuk mund është ti si femën mu nalë edhe mi thonë që rumë po të busqesh i ty, po s'ka kur gjo më rapa më busqesh, e sasë më po fulli me ty, po s'ka kur gjo më rapa e kështu që... Në takon edhe neve të pakten me tregu diri ku mund tjetë limiti ati raporte? Po, po, edhe zakonisht do femën që është e zoja e ban ditu në atësant, ashtu a e kuptan a i përbalë, së është fërtë. Së është edhe fort me rëndësi. Po vetë dison, ka dal mirë është, qysh ka qenë edhe tash është, mu i me thunë super. E tha që edhe si kur të mos isha embulluar, nuk do të punoja prap se prap me meshkuj. Është edhe kjo arsye që ndonë se ata shumë prej tyre, të mos i përgjithsojmë gjithë, vinë thuaj se të mësuar, vetë me ka në obligim, në kështu. A di që ata, seriosisht po, edhe rralë kitin a i mashku që vjen mi majtë krejtortë. Zakonisht i ki... E mbajnë minimumin, a? Minimumin. Sa ta veqen shofera, edhe këtë sene kom jop gjithmon kritik, baba, djallin, prej 3 vjetë, në prahan, e në timon. Që nuk është mirë. Që nuk është mirë, ishë as pak, e vajzën, as njerë. Bile, bile, mas i peban me djall. Edhe vajzës me njoftu me veturën, kur gjithës është. Adin, une jap gjithmon kritik që ta.
Atë se zakonisht baballar shqiptar djemt e kam pas prioritet mi ultima nevojzat ju. Une për asunë s'kom vozi deri sa i kom bot 18 vjet, se babi është njëri rregullave, kështu që s'ka pas mundësi ti mja marrë kerin me dal pa patent. Po në bar jam hyp. Pa lëviz kjeri, do më thonë jam njoftu, jam njoftu me timonin, me ndrusin e shpejtësive, adhe në kështë po vozite, do më thonë së është diçka që se kom provu heq ose se kom njoft heq. E ta që shë, që shumë bavalar, tri, zakonisht nëse e ka për para, e ka djali. Vajzës, po edhe pëse si ta kanë as djalit as vajzës, se si bën kur gjo mirë. E cilësën si të rezikshme fundja? Une po. Une po, ndoshta dhe une jom edukun që atë mënyrë, që e kom di që duesh me arrit moshën, me mësu pozitjen edhe me dalë në rrugë. Edhe që ta e praktikoj edhe të fëmijët e mi. Pa. Une vajza i ku atë 16 vjetë, asë njëherë nuk e kom lonë timon. Sa ka ndikuar ndoshta edhe ky ashpërcimi i dënimeve? Po flasim përgjithsisht për rregullat e trafikut, mënyrë që të paktën të vëdësohemi se cili prej nive që kemi një patent shofer, mos marrim pikë negative fundja. ka ndikuar mirë. Edhe bashum vjen mirë që u ashpërsua që kjo puna e dënimeve. Edhe mendoj që është një pikë shumë e fortë për me ndryshu vozitja në komunikacion. Ashpërsia e dënimeve. Edhe bile nështë ta halo e kësha ashpërsu. Adin kështu që me pas... Edhe të popu i tjerë, adin mund ka ra shumë me shëtit në për Evropë, edhe atje është që shi kanë edukun komunikacion me dënime. Edhe atje janë dënimet e ashpra, edhe për që ato njerës janë shumë janë të edukun në komunikacion. Edhe të pretë me kilometra nëse ti ki përparësi. Mund ka ndodhë, do isha me hi, mund kyqën rrugë, e ke, une isha me përparësi. Po. O ndo a lajp, si kur me thonë, zdiso a ma largë, edhe të më pritë mu derisa unë të kyshna, pse une jo me përparësi. Edhe të dukan që kjo puna e dënimit. Êshtë të pështirë pasaj kur kthehesh prej ati regulli, prej asaj mbarësi në komunikacion, një vend kaotik, që kur të të kyshë t'i pari, e atë e para. Nuk vozit njeri në Evropë. Ski qysh nusme, pse musme vozit atje, ski pse... A kur të vozit në Kosovë, s'ka vend mos s'ki me vozit, edhe pse menoj vendet Balkanit përgjithsi e kena vozitje në njët. A je shofer master në momentin që ja del në Kosovë? Valla menoj që po, une po. Une kur të vozit i kush Kosovë, ku të dushën po, ti tham njësë, s'ki me pas më problem. Edhe na njerës të Balkanit përgjithsi e në atë njët. Se e sho edhe në Balkan kështu kur dal, me kërë e shoqë i paka shumë si ku na jenë vozitje. A ka dikur që i vozit ma ketë se sa në Kosovë? A ka ndë një vend që dominon edhe ka primatin? Ka njëherë më duket Macedonia. Macedonia? Më duket Tirana? Shqipria? Shqipria, ajo, po se po, unë e menoj që ata jenë ma pak shofera se në gjithësëse. A më edhe Macedonia, e kom vrejt që jenë shumë ma pak tolerant. A dhe kështu, mund, unë e prej përvojës tamë. Edhe në Shqipëri valla paka shumë është njëjtë. Se zak po edhe në Shqipëri zakonisht unë e lë bashkëshortin me vozit. Shumë pak vozite. Edhe sot e ke lënë bashkëshortin. Edhe sot e ke lënë bashkëshortin. Çfarë ndjenje është me instruktorin pas? Me një njerëz që është shofer, edhe më jap kirrën. Je lodh nga timoni? Po lodhesh, lodhesh. Kur të në fillim e bën me qef, tani dikur fillon më konsumu. Po. Lodhesh trafiku. Edhe pozita, non-stop kime qenë ullën, lodhësh edhe fizikisht edhe psikisht, edhe kime qenë non-stop vigilinte. Pa tjetër që kime ullodhë, kam arë një kohë. E ndërhyjnë bashkë shortin, përshkak që gjithë ne kemi deformime profesionale, kështu, edhe i shfaqim ato pa e ditur që po i shfaqim. A pëshë ku më këtheve ti? Unë si ndërhyjnë, po a i mu më ndërhyjnë. Se? Edhe unë e vesh i këthejnë, apë din me kënjetu fu. Apë din kënjetu e kritiku edhe mos fu. Që po këthejnë, apë shre. Mo është kujte kanë që të vetë besim. Edhe s'di a ka kush që javë thanë këto që janë shofera matë mirë. Tregonë ndë një rast të timi që keni pasë bashkërë. Bore, letë bojnë statistikat dolin që është mo është kujtë janë ma, aksidentet janë prej mo është e kanë vetë besimin që janë matë mirë se në vozitje. Kështu që për që ata edhe mu më dodhë, më më ndërhy bashkë shorti, edhe i këthejna me qëtë përgjitje, se unë asë njerë. A në sjetë asë jo? Jo, asë njerë. Mu më dodhë kështu me njerës
me shoqe ose me dikant kur t'jam, ndodh me reagu. Adhe kështu instiktivesh se kur të mësohesh. Po. Edhe nuk i kam pedalet kusht, veçum shkon koma. Vjen i frej opera. Po, apo kështu mi kritiku zakonisht jo. As bashkëshortin as kërkan kështu që janë shofera që dal jo. A me reagu po ndodh. Kjo është deformim profesional. Po. Jem su me reagu. Sa të kanë ndihmu edhe pjesa e psikologjisë, sidomos me u mirë me kandidatët të cilët janë të rinë në mosh, edhe janë për herë të parë në makinë, në timon, po e kanë atë eksperiencën e parë, nuk din asgjë thujtse. Ata që fillojnë me të vërtet prej as, me imsu të gjitha. Po edhe zakonisht i kom prej as. Më mirë? Thash edhe ma herët. Është më mirë nëse nuk vije me një ujë para prake? Mendoj që po, se imson bazën prej instruktorit, edhe tani e ki shumë ma mirë edhe shumë ma letë për ty. Se nuk mund të kërkush më të amësu që atë bazën e mirë asë një shofer, përveç instruktorit. Edhe menoj që është shumë mirë, e mandej, kur te merë që atë bazën, edhe vozit kështu privatisht pa problem. Edhe me dikën tjetër nuk është problem. A mendoj që gjithë se se filimi ose starti për qata vajzat jënë matë njëra, se ato nuk jënë hypë si kur djemët, ma i edhe për qata jënë shoferi matë njëra. Se ato qysh deri në autoshkollë gati në buj me thonë 80% e fanave, deri në autoshkollë asë njëherë e s'kanë qenë timon. A të shkrujnë kandidatet herë pasere, e mura këtë dënim këtë, se me ndoha që vë zisë më mirë? Unë e qatë shumë më shkrujnë, sa që ka njëherë ju kërkoj falje se ndodhë, kalojnë dy ditë, dere sa t'ja u këthej përgjigjen, po qatë shumë kam që më shkrujnë, edhe qatë kam njerë që kom kalu shumë mirë me ta, që nështë ta ka njerë i harroj me emra, i kom dërgoma një foto së spetë, së kom kujtuat cila je, se kom se shumë, edhe kështu që më dërgojnë, hina ketë që to, qërë që shë mora që të dënem, më dërgojnë foto prej vendit në gjarjes, më dërgojnë foto polisin, edhe tani me një e moj, ose me një asim falë, se ti së më kemë su që shtë. Me përder telefonin. Edhe po, mirë. A ka ndodhë ndë njëherë ndë një aksident me kandidatin? Qoftë i vogël, qoftë më i madh? Jo, vesh njëherë e kom cikë edhe ma herët, kandidatja u hapit në vend të frenit gazin, në poligon, edhe deri sa unë alë me një shtyllë, po fatë njësështë s'ka pasë të qka dam, heq kur të adena jo kur gjohë, po. Që kjo kune vetë mja gjatë... Mas më tuj që ka qenë dita e provimet? Jo, s'ka qenë dita, po josh, ka qenë dita e ushtrimit. Cili është raporti i instruktorit me një ekzaminar? Tash një jeni, ndoshta, po. Sepse janë ata personat e njëjtë që vazhdimisht kanë karrierën e tyre. Personat e njëjtë janë vazhdimisht, ndrohen, mirë po unë në përgjithësi kam raport shumë të mirë me ekzaminer. Po. Nuk muj me cik asë një ekzaminer që e kam diçka një raport jo të mirë. Edhe i falenderoj, edhe unë mendoj që në përgjithësi janë korrekt. A janë pikrisht këto deshta dalë? A janë gjithmonë korrekt? A janë gjithmonë të drejtë në vlerësim? Pedi edhe pse po më pyet se ka raste pafundme. Raste pafundme. Ama unë mendoj që përgjithësi seriozisht janë korrekt. Nuk mendoj që një ekzaminar vjen provim me qëllimin ty më dështu. Pa marë parasysh rrethanave paraprake? Po, nuk vjen asë një ekzaminar me qëllim që ti me dështu në provim. Për kundra ze. Pa. Edhe nuk... Une për veti ju kom thonë gjatë përvojës tam nuk kam. Une nuk kam qasi përvoja që ka arë një ekzaminar edhe e ka dështu pa arsye. Pa. Edhe nëse ka dështu, ka dështu me arsye. Edhe ja ka sfiku arsyet. Une nuk kam përvoja të hidhura me ekzaminar. Për kundra ze, kam përvoja të mira. Pse po ndodhin ka shumë aksidente? A është edhe shkak përdorimi telefonit, kohë pa kohë? Unë mendoj Shvejcia, faktori kryesor. Mos respektimi i rregullave, edhe telefoni pa tjetër. Ama unë mendoj që Shvejcia edhe mos respektimi i rregullave janë... Ti duesh ti e din cilat janë rregullat kur del në vozit. Pa. Nëse e ki 60 orë kufizimin e Shvejcisë, pse po vozit 100? Edhe normal tani, kur ti je shpejt, reagimi është ma i vështirë.
kur t'jetu vozitja ashtë regula veç do ragi, më shumë ma i pështir. E kështu që une mendoj faktori kryesora që kja. Nuk ka instruktor në autoshkoll, nuk e besaj, që ka instruktor në autoshkoll, që nuk e aftësan s'paku, nuk ja jap bazën, nuk mund është mu bo shofer me 20 orë. Mirë po një bazë të mirë e merë, në ato, nëse ka nevoj, merë orë shtesë. E nuk ka instruktor që e merë dikon edhe nuk, po menoj, nuk ja jap hakun për mi a jap një bazë të vozitjes. Se cili instruktor ka qef kandidati vetë me dalë sa ma mirë. Disa regula, sepse jemi fare në fond të intervistës, disa regula bazë për kyqje të mirëpilt në rreth. Respektojë një rrethin, regullat e rrethin. Ata që gjindën rreth kam përparsi. Kështu që japim përparsi atyne që gjindën rreth, mandej kyqje me dhe ne. Pa ushtu cili po jina ma përpara. Skogora, atyre bash. Faleminderit shumë që ishe sot moment. Faleminderit edhe për këshillat, edhe për këtë bisedë kaq të këndshme dhe eksperiencën tënde që pranove me ndonjë bashkëpunim. Kënaqësi. Faleminderit. Të dashur televizionistë.